Me shindra besimtar katolike janë drejtuar katedrales së Shëmpalit për të pritur lindjen e Krishtit dhe për të shkëmbyer urimet dhe mesazhet e tyre për një Krishtlindje sa më të mbarë, sa më shumë paqe dhe lumturi mes njëri tjetrit. Besimtarët katolik janë të parët që kremtojnë lindjen e Krishtit. Edhe katolikët shqiptarë si të gjithë ata në botë u janë drejtuar kishave për të pritur lindjen e Krishtit. Katedralja e Shëmpalit në kryeqytet është pushtuar nga mijëra besimtarë, të cilët sfiduan të ftohtin për të ndjekur meshën, por edhe një koncert modest të mbajtur nga kori i kishës. Besimtarët shkëmbyen urime mesazhe të përzemërta, për sa më shumë dashuri, paqe e lumturi. Gjithë besimtarëve katolikë urojmë Krishtlindje të marë, vit të marë, jetë shëndet, marrësi, begati. Në qoftë se krahasojmë me Krishtlindjet e mëparshme, si ju kanë gjetur këtë vit? Më mirë. Krishtlindja sonde përcjellë mesazh të madh. Përcjellë mesazhin e paqes dashurisë, të qytetërimit të dashurisë, të lirisë, të paqes, të sakrifikimit, të çdo gjaje për njeriu, për njerëzorin, për humanen. Juroj gjithë besimtarë katolik zëra Krishtlindjet dhe i vitin mbar. Në qoftë se krahasojmë Krishtlindjet e mëparshme, si kanë ardhur këto Krishtlindje? Dhe diku bak me vujtje, po mirë. Gëzuar urimi juaj për këto Krishtlindje? Gëzuar festat. Cili është mesazhi që jepni për gjithë besimtarët? Një Krishtlindje sa më të mbarë dhe një vit të ri sa më të mbarë për të gjithë. Rrugët e kryeqytetit të dekoruara me dritat vezulluese duket sikur vallëzojnë në tingujt e muzikës kishtare që po lajmërojnë lindjen e Krishtit. Besimtarët shqiptar kanë zgjedhur të festojnë pranë një xhaku të ngrohtë në atmosferën familjare lindjen e Krishtit. Kjo duket edhe nga rrugët e boshatisura në kryeqytet. Pas besimtarëve katolik, kanë qenë ata ortodoksë që kanë kremtuar lindjen e Krishtit.